Ilir Kupa është mëse i vendosur për të mos shkelur më kur në Shelin Greke. Pas qetësis në përbalin e parë në gjukatën e Tiranës, 27 vjeçari i arratisur nga burgu i sigurisë lartë në Trikala, ka shfrytzuar median në sallën e gjyqit për të shprehur refuzimin e tij në një ekstradim të mundshëm në tokën helene. Po afshihet pas tij një nga tre babagjyshët që vodhën argjendarin para vitit të ri në Tiranë. Janë gjëra që nuk duhet diskutohen fare, të vjerë turp se edhe shqiptarët që m'akuzon për këto gjëra. Nuk kam asnjë lidhje me Shqipërinë, asnjë veprë penale në Shqipëri përveç dy mbajtje pa leje. Mbajtje pa leje i kam për Interpolin grek, dhe jo për ju. Po kisha asnjë çast. Për të revoltës në kafazin e Hekurt, Ilir Kupa nuk i ka shpëtuar dot masës së sigurisë me burg, edhe pse akuza e vet me zyrtare në Tiranë është ajo e armbajtjes pa leje. Pikpyetje e madhe mbetet ekstradimi i tij në tokën helene, ku autoritetet greke kanë nisur procedurat. Por avokati i Kupës, Lazar Sokoli, sqaroi se ende nuk ka një kërkesë të tillë. Ka kërkesë për ekstradim, ai do bëjmë të gjithë përpjekjet që ai të hetohet, të gjykohet në vendin e vet. Këto arma ai ka marrë vetëm për të ruajtur dhe për të mbrojtur veten e vet përballë forcave speciale greke, pasi siç është mediatizuar shumë prej jush, ai është arratisur nga burgu i Trikalas, janë vrarë shokët e tij dhe janë vrarë pas shpine. Drejtësia shqiptare duhet të vejë gishtin mbi këtë moment të këtyre vrasjeve.